në studio, do të nisim komunikimin së bashku, do të flasim për çështjen e nënshtetësive të pasaportave, pra dhënë nga presidenti i Republikës Ilir Meta, duhet apo jo të ngrihet një komision hetimor, si e gjykoni këtë lloj veprimtarie të kreut të shtetit, edhe me futbollistë afrikanë, edhe me personazhe të tjerë. Në fakt, po ashtu mund diskutojmë për kodin zgjedhor, duhen pritur apo jo ndërkombëtarët, pra Venecia, duhet pritur përpara se majoranca të arrivotojë në kuvend, diskutojmë edhe çështje të tjera. E kemi temën në ekran, një sondazh që është lançuar që ditën e djeshme dhe ka një numër të konsiderueshëm votash. Pra skandali me nën shtetësit pas një verifikim, a duhet ngrihet një komision hetimor për presidentin Ilir Meta? Në mbi 2400 vota që janë deri në këto momente, mbi 85% thonë që po të ngrihet një komision hetimor. Edhe kësaj ka numër të konsiderueshëm votash sepse në sondazh pik.tv, pra kjo temë, kjo çështje është lançuar që ditën e djeshme. Vijoni të votoni në këto momente, pra vijoni të votoni në sondazh pik.tv, marrë edhe telefonatën e parë. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Urdhëroni. Alo, mirëmëngjesi. Të dëgjoj shumë mirë, nga na telefononi? Përshëndetje nga Kalivaçit e Pelenës. Nga Kalivaçit e Pelenës, kënaqësi, më thuaj. Edhe duhet të shkëputeni në këto temat e ditës dhe mos qëndroni servilat politikës, po duhet të shkëputeni në Regjepaj, që atje ka ndodhë një tragjeti dje, mblidhin leka copa, edhe unë nuk po e shikoj fare, atë... Ku ka ndodhë një tragjeti? Edhe va shqin vjedhur në njën e policisë, atje duhet vej ministri brëndshëm. Ku? Zotri, ku? Ma thuaj pak. Në Regjepa e kemi ndjekun lajme. Po nuk e kam parasysh që farë situatet? Në Regjepa i të Goristit. Lajmet e dhanë. Të kuptoj, ndoshta nuk e kam ndjekur, e tani kështu që... Mirë, në qëfë se ke ndjekur, e ndiqni. Po? Edhe kanë vajtur, më falë, kanë vajtur në hijen e policisë. Po? Në hijen e policisë, unë në përmjetë lajmeve e kam ndjekur. Edhe i këshim bledhur lekët. Po? Edhe e ndisht një vetë, edhe është gabimi mirën që nuk e jepë media të tëra dhe gazeta duhet t'i apë edhe atje duhet vej ministri brëndësëm. Okej, këti qka tjetër? Jo, këte kam, sepse ata sot ndodhen atje kurse nese do vinte mua. Okej, mirë të kuptova, dakor, të falenderoj telefonatën, egzeksisht nuk e kam, nuk kem në djeni do në situatës që thotë zotëri, ndrështë të mund të kuptojnë pak më vonë. Gjithsim të përshëndes për telefonatën edhe për shqetsimin dhe mendimin që dhe ngritët në studio. Mirë më gjithës përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Telefononi në studio, vëllon në sondazh, pik.tv, komentoni në rrjetet sociale. Urdhëroni, mirë më gjithësi. Mirë më gjithës edhe përshëndetje plus përshëndetje. Okej, edhe unë të përshëndes, më thuaj, cilë është opinioni juaj? Se e zishtë atë kjasi që të komunikash me ty për të tema. Po, më thuaj. Përshaj për këtë presidentit, e kom thonë edhe përsi për të thëmë, në që ose është e mundu, me artikullunit tim, me do 2-3 ditë të fysisht që e të bërë që vëtë, kush është dhe përët me presidentit shqiptarë? Kur që dërë presidat dhe kur nuk e dërë? Po? Me nëzirë ka vërgjët nuk ka vëtim bëtë mirë se sëndajin në ekran. Po? Aja pa hile, aja pa kahe, aja është shumë sëndajin. Kush po vëtën për te? Presidat një shqiptar, kësë ka qenë asime presidat, kësë ka qenë edhe 85% i shveshti shqiptare. Po? Aje... e vulli Rama, e partija Sarisë, e për ta hekë shafët. Edhe mirë jamon, pa e ku dëshë shkojnë, a jashtë a problematik. Problematik për shtetin, shtetin e ka vjell maksimalisht, a e dhe familje ti. A i dëshkojnë hamë vetë, me gjitha akuzat që ka. Po? Edhe e presis, dëshkojnë në gjithatër e hamës,
për zlonë dhe i, për gjitha kushtet dhe ka qyte për i, të vrasja e njerëzve, atje bulevard, e tjera, me nalë, që janë të gjitha të dekumentura. Zotrim. Për duke sëpësaj, a mafje madhe, nuk ja afrohet kush, ashtë një gëtëzivu, që ashtë e zezër e tjeqa e shqiptarë. Zotrim. Por da. Të të marrë një mendim për këtë çështjen e kodit zgjedhor. Presidenti ka dërguar në Venecia për mendim. Rama thot do ta votoj pa e pritur mendimin e Venecias. Ndërkohë, Bashkimi Evropian thot pritet një mendimin e Venecias. Çfarë duhet ndodhi në këtë situatë? Këto ndryshime të kodit zgjedhor etj etj. Venecia asnjëherë nuk ka përzije edhe nuk ka gjykuar votimin e Shqipërisë. Sa të që janë bo, pa drejtësif, sa të që janë vjedhë, nuk ka përzi Venecia. Këtë përri e tjene ka organizuar vetë meta, sepse ka atë oferën atje, duke të hapë të ajo. Okay. Venecia nuk ka punë votimet, me votimet Shqipëri ka pasë ose be ati, edhe organizat tjene këmëtarë për votimet Shqipëri. Okay, mirë, zëtëri, dakord. Të përshëndes. Të përshëndes, të falenderoj telefonatën, duhetëm që të marrim edhe të tjera mendime, të tjera opinione në studio. Duhet ngritur apo jo një komision hetimor për veprimtarinë e presidentit Meta me dhënien e nën shtetësive. Pra, sa i përket personazheve të ndryshëm, janë mbi 400 nën shtetësi të dhëna, edhe me procedura, le të themi, të përshpejtuara. Përshëndetje. Mirëmëngjes, urdhëroni. Në këtë temë që këtë dhe sot ka shumë për të folu, po unë do flasaj se do më lashti kohë. Oke, jo shumë gjatë, tani ti e di që të lëmë kodet tjerëve. E para do themë pra të që folja i zotria në Kalivaci. Po. Independenza, i pari. Jo në Adara i të Vlorës, katër ajtut kanë vashtu me uniforma policie, me pajisje policie, edhe me pranga. Po. Në që se se kemë djekur televizion jo e ka dhe në gjithë vitë mbije. Po pra, nuk... Në kështu që shteti shqiptarë, në kone me vëzës, një qytet i të përlejën, se me malet, na i polis kishin ata. Nuk ishte ndatë në gjarë e tila. Tani, këtu, rendi ka rend, krimi ka marë për masën dha. Do me e vratë kjenë fjerat e... Zotri, më kujtua si lajme dhe si zhvillim. Nuk është ere parë, e fatke isisht. Nuk është ere parë që... Kryen krime me uniform policie. Ka marru kjo pun, ka ta më të forës, ata se shteti. E pra. E, këta individ, këta polic, joja polic, në që se shteti, nuk u jetë të një merituat, i shkeri shtjati panesën, ti veshe praga, ti marrë që ka prënda, do të të krytë marrë të një kapitan me varjet, me dojun, po në që se nuk do të një t'il, dhe të akmarje, dhe të akmarje se unë po t'je vonë, unë pa i një se ku shërri, në një mënyra e tjetë më të vras. Ate, ti marrë jetën atia se vjen me pronë dhe më vrejtë për deshi. Po, po, po. Tani përse për këtë temës. Po. Tema që garantia është një temë shumë e nëzirë. Presidenti Republikës fletë muret ka 3 milion shqiptarë. Temën e djejnë, këpse shikon sa kaj. Mund të këtë rrethë 12%. Në qëpse do beti referendum popullar, ka që përfiton presidenti. Po në qëpse do vidhet një votë të daj po vota politika. Ndoj vjetin se si vjetë populli. Populli edhe atë e me ndone dhe ikën po. A i do nga presuat për kështë do beti. Kusht do paguaj të gjithë këta që do dani një valinë të tërë ata. Po? E, e shalë i mazë kuj. Po me gjithë atë do të jenë vetëm kaqë. Përsa i përketë kësaj reformën së gjedhore. E mirave të ishte të kalot e referendum popullor, asu se do popullit sa deputet, numri deputet, një deputet që ka tërë dy mandatës do tjetë me fare, a i që ka një mandat të kaloj në provë, të kaloj në sitë, pasaj të kaloj për deputet, e të dalë një frymëre demokratike, na e majta në djata, të marë situatë në dorë se këvendu në deqet me. Tani, presidenti, edhe zonja, e parin, kjoja e shajo, po ajo sësë zonje parë, po edhe i sështë presidenti a kërshuqashur, ata ka kaluan depresion. Ata ka kaluan depresion, ta shi ata do kondoluar mëndërisht. Okej, okej, mirë. Ata të më dha ata, dhe duhet zhidu këj problem, të kalojnë atje në mjekësi. Dakord, okej, mirë, zotri. Dhe për mjekësi falës të finë. Mjekësia nuk për betë falës.
ka një urdhë do bëjnë vaksinat për gripin ku di unë, as po bëjnë fare. Mjekësia ta shiqë që kishte stopin, edhe, do shiqën kapur me kamera të, thot, hajde të shkote privati sa i të bëllon në njërë. Ok, mirë. Kush ministë, kush kërministë, qa të njërë? Mirë. Nuk ka... Mirë dakord, përshëndes, të lutëm t'jemi edhe pak me etik në komunikimin, në më thënë, kemi drejtën diskutojnë për politikanë, për zyrtarë që në një farë mënyre pagohen edhe me taksët tona, po t'jemi pak me etik edhe në komunikimin që kemi, kuptimin edhe të mos exageroj. Mund të shprejmë mendimin tonë, qoftë edhe pak një sinë madhe nëse kemi ndaj ndikuit, edhe duke folur, por edhe duke ruajtur etikën. Mirë mëngjes, përshëndetje, votoni në sondazh.tv, urdhëroni. Mirë mëngjesi. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem, ju përshëndes. Alo. Mirë mëngjesi, ule pak zërin e televizorit, zonjë. Po, usë që qyrë që të kapa njërë. Më thuaj, kënejsi, nga... Nga me telefonon? Nga Korça, nga një qatë i Korçës, për telefonoj. Kënejsi, më thuaj. Nuk e dinja kotë i rast telefonit, me gjitha të do vlatë për temën. Po. Ilirmeta është skandal, neve kemi qenë dhe me Ilirmeta dhe nuk kemi ndërna dhe nuk e kemi lateri kur nga dhe në televizor. Ju lutëm të për, kurse Monika Prejmavi, një tërpëllat që këmë liri, themi ne këte nga Korca. Tërpëllat që këmë liri, nuk ka pik në edukatës, neve jemi pensionistë. Ajo kur ka kajtë para, që fëmijë tanë kështu, për fëmijë tanë kështu. Ajo të zinë sëmë për fukarejtë. Një nuk e kemi dituar, parave botës ka, florinje botës ka, nuk di që të fej për Monika Kryemalin. Të këtë turë për njërë, si do vitë kërë vëtë një tonë, si do vitë më këtu, ne nuk e durën zotë kërë në vijë. Ok, këtë diçka tjetër, zonjë? Urdra? Këtë diçka tjetër? Ok, mirë, të falenderoj. Dakor, të përshëndes, të falenderoj për telefonatën. Jemi e pritur në program, edhe pse u kuptuar që me vështirësi kapet linja. Marim i tjetër opinion, urdhëroni. Përshëndetje. Mirëmëngjes edhe një naime, të gjithë shumë mirë, më thuaj, të lutem. Unë du të them që presidenti... ose ishë presidenti sa i cëftë ma president, aje komisioni i siguristi dhe parlament duhet t'i marre dhe të voje jetimin dhe ajti dhe ajti dërgojt të shkarkot, me njëherë ajtë shkarkot nga ato shtetësi që ka dhe në kënështim me lishin e ato. Po? E para. Përsa i përket qështje se kam thënë për qështje vaksinave. Më thuaj. Akoma vaksinat nuk funksionojnë të. Nuk funksionojnë, do të funksionojnë, nuk funksionojnë. Po? Dakor, të falenderoj të përshëndes për telefonatën. Edhe qështje vaksinave është diçka që ne kemi ndjekur edhe do të ndjekim në fakt. Skandali me nën shtetësit pas një verifikim. A duhet ngrihet një komisionit i morë për presidentin Ilir Meta, kolegu që ka investiguar do tiret komisionin e sigurisë. Dje presidentin zori një dosje, për tha nuk mund të jap dot asë është top sekret, por nuk e kam shkelur ligjin. Në mbi 2400 vota, mbi 85% tonë që të ngrihet një komision heti morë, pra letemi për të verifikuar gjithë këtë veprimtarie. Për shëndetje, mirë mëngjesi. Urdhëroni, mirë mëngjesi. Urdhëroni, për shëndetje. Për shëndetje, një mirë. Në përgjithësi mirë, ju si jeni? Falem e nërë, zotit me shëndet jena mirë. Po shqyrë se... Ose këto, thamë drejten, ka në doli edhe kjo punë e presidentit, për këtë pasapas, faqen e zesë kretë, mërë burë dhe për interesant shumë. Në duke se a kjo gazeta shqiptare, i gjatëzori të punë presidentit. Po, report televizion, shqiptarja.com bërë investigimin, po. Me që një studio televizionit ku ishte botu si kësaj gazet, do një skifo kretë që ju do një me mujtë për i përforcu me këta telefonu sa du. Jo, zëtri, nuk... Shiko, zëtri, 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 a më dëgjon? Pa.
Tani është një veprimtari e presidentit Republikës, që rëndësi ka letimi kush e ka bërë investigimin, është një veprimtari e presidentit Republikës edhe ne po diskutojmë, kaq. Po tani unë nuk ta mbush dot mendin në të gjitha aspektet. Nuk ta mbush dot mendin në të gjitha aspektet, se ne këtu kemi gjithmonë dyshime. Po, më thuaj. A ka me folën të shi? Po, të dëgjoj. Ligjërisht, me qau studiu, me qau folën a studiu të televizionit, ku ishte kë bodinë, studiu si i këti fenomenit, shumë që ti që më shqiptarë, presidentit, aty, ku tha qartë që asë nuk ka shifër dysheme, ose tavan për dhanje në shtetësijet. Po? Asë nuk ka afat kohort për caktumë, asë dysheme, asë të avën, në avën si kose, më në shparkohet do t'jepet në shtetësia. Atëherë, që ka shkerit... Dakor, pra, ju thoni jo, ka vepruar drejt. Shumë regull, pra, është mendimi juaj. Po, ima nuk ka mendimi e, ma mendimi specialistave, a i mërojt si kësa i tezet, aty bolino e... Zotri, të ludem, zotri. Okej, okej, mirë dakor, të përshëndes, të falenderojt. Ani, të ludem. Ketë gjithë blirin, gjithë mundësin për të folur edhe për të në. Nuk e kuptoj pëse merësh, me emra përveqëm, që nësi ka kush e ka bërë investigimin prapë. Ka diçka që është në lojë president Republikës, në profesion gjithëve ne. Ju thoni që i ka dhënë me të drejtë edhe në bastë atyre që këtë gjuar nga specialistë fushë të tjere tjerë. I ka dhënë me drejtë shumë regullë, pra nuk do të ngritë komisionet i morë, edhe ka që tani me emra përveqëm, me mua, me tjere, nuk shkone dhe në thejmë që nuk ka kuptim. Marrë në telefonatën në radhës, përshëndetje. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Vëlloni sondazh.tv, komentoni rrjetet sociale, po ashtu urdhëroni. Diskutojmë edhe për çështje të tjera, jo thjesht temën e ditës, probleme shqetësime, pra siç edhe janë përcjell, patjetër që i mirpresim. Mirë mëngjesi. Urdhëroni, përshëndetje. Unë ndesha me përshëndet atë telefonuesin e parë nga Tepelena që të pa çdo ditë njëjta temë. Çdo ditë njëjta temë, po del edhe ky i Shkodrës. Çdo ditë njëjta temë, unë as kam asnjë lidhje me presidentin. Po pse ka? Unë jam i djathtë, kemi qenë i përshkurtum, po çdo ditë Ilir Meta mor burr. Zotri. Unë kam folë edhe ditë, të kam thënë një laf, po ke bë tamam burrërinë si u skuqja andi. Të faqë, andi. Më dëgjon pak. Po. Më dëgjon pak. Po, të dëgjoj shumë mirë andi. Okej. Atere, unë nuk e kuptoj që thoni çdo ditë një temë. Dje folëm për pandemin, për virusin, për masat shtrënguese. Nuk e kuptoj ku është njëta temë. Po, Andi, unë... Pra më thuj, Andi, pastaj... Dëmë të ba një kërket, ke qenë një herë të ky që jepi reklam, të ky që e thonë ti si me shku, që ta një si e latë reklam, ky i përsëgutume që s'ka lanë gjapa banë këtë popull. Andi, a që nafë. Andi, unë më vjen kesi që një ri. Zdo dit i lirë me ma në oboj lirë me ta, po se ma si vëj lirë me te mërbur. Po mirë nuk po të njeri të kesh lidhje. Po jo mërbur, Andi a ka telefonusi nga te pelera, a i te bën i vrejt, a i te bën i vjetë, a i. Zdo dit e njajta tem, a i zimi bëjë, të më bëjë në fatis punës, lajmet, lus një afiri, Shkodra, prolim, kohëme, zgrun. Zotri, dakor, të përshëndes, të falenderoj telefonatën, nuk e kuptoj kush ka detyruar që të flisni vetëm për temën e ditës, nuk është do ditë e njëta temë, sepse dje folën për pandeminë dhe për masat shtrënguese, dhe nuk e kuptoj, do më thënë, jam unë i ri, apo jam unë i vjetër, se çka e gjitha kjo lidhje. Do më thënë, është çdo gjë e lirë, mendimi, diskutimi e tjere tjere, vetëm përrojmë i lojë etike. Jeni të lirë, edhe të më kritikoni, edhe të më gjykoni, nuk diskutohet fare, por të mos unë basim kohën kotë, dje folën për pandemin, për masat shtrënguese. Unë se kuptoj tani se ku që nga përdite njëta tema për një diskutim. Edhe për shqetësimin që tha zotëria, kemi folur për rendin dhe sigurin, sa nuk ka ku të shkoj më dhe sërish do të flasim për rendin dhe sigurin. Mirë më gjithas për shëndetja. Urdhëroni për shëndetja, unë nuk dua që të bëj këto shpjegime apo këto diskutime, se s'dua të marko. Mendimi do të takojnë vetëm juve. Mirë më gjithasi. Përshëndetje, të lutem mendimin brënda kornizave që ne kemi komunikimin, më thuaj. Po, të falenderoj,
Ti thash Randi mos u merr me shumë lafe, po. Jo, dakor, dakor. Mirë, të dëgjoj, të dëgjoj. Mos u merr me lafe, mos i ndëpri njerëzit, të lutem, le të fali jepi vetëm sa minuta, 2 minuta kaq. Mos i ndëpri fare. Të dëgjoj, të dëgjoj, më thuaj, po. Të falenderoj ty, tu e shumë shëndet ty dhe prezoj tuaj. Gjithashtu, gjithashtu, më thuaj. Do të thet për një diçka që ka pa mbrem. Po. Shumë serioze, i dashur. Po. Në qoftë se qeveria jote, policia jo nuk e shaftë për të do të jetojnë e Shqipëris, duhet largohet, o gjëci sot! Mm-hmm. Po qëfar ke parë, qëfar ke parë, qëfar rasti konkret? E kam parë në përmjet e zotë tuaj po. Të shkëllqyër. Po. Ku vajtën ata zotrin me të veshur me uniforme policie, po. Edhe me ekrat me që ato, në për ato familje gjuna që qanë në mbram, duhet të zërjet po të sot në kam. Duhet t'je them nashtive në botës ministrë të bresëm, në qofë se viko dhe me taksat e me, zotit fëmijet e mi, duhet t'ikë shogjecish nga Shqipëria. Mm-hmm. Po t'a se me një shpit, unë e mi majtë. Po kjo qeveri ka rënë dhe s'duhet t'jetë me. Mm-hmm. Ata i kanë marë, jetën i kanë marë venderi natyre. Kjo nuk duhet me në Shqipëri. Po? Ne kemi frikë të rrimë, zotrin. Ne kemi frikë të le fëmi, të le familje në shpit, t'ikë të jemi dhe ikëm në punë, dhe ikëm kurbet. Mm-hmm. Si do bëjmë? Më shpego ti, dashur Andi, si do bëjmë? U shqipagua policisë, që nuk e mbojmë të jetojnë, nuk e se zotë të mbojmë ne, të mbojmë të jetojnë e Shqipërisë, të mbojmë ne vetë, bali, ne vetë, të mbojmë të majmë madhën. Si ka mundësi, mëre? Asë një vend të botë, si nuk ka shtetë, nuk ka ndodhë, dhe nuk besoj të ndodhë. Jemi atë presionuari, dashur Andi, se nuk në ka zë gjumë në mbremë, ku ata qanin edhe kishin vajtë atje me uniformë policie, bilë jasë e polisë, ja për... Mm-hmm. Po si ka mund që u zdo në rrugë dashi, ku da veda unë dashi? Mm-hmm. Ku da le familje në unë i dashë randi? Të ngrije nga zetarët, edhe kjo që e veri, në qovë se me taksa tona, rria ty dhe ambasit dhera dhe kanë i qka qa shumit janë shtetit. Edhe kjo i gjatë i ka marrë që e veri, një ka marrë në... Ka falur në... Atë gjahun atje e ka falë në boleba dhe më rrida atje më bërë që ta më falë për shprejë. Okay. E shtu për bërë të mëre, e shtu për bërë 30 djetë dhe më lafe mëre. Qëfa bërë këta? Okay. Po atë, kutë i bërë më i lekët. Zotri, dhe i fjalli dhe shandi. Po. Shkojnë për të vizituar doktor, një sekundë. Po. Doktori e sot shko të klinika ime. Mm-hmm. Shko të klinika ime bëj vizitën. Shko për analizër atë e këshpja ime, si ka mundësi mëre? Për të e po ngritë roga. He? Shikoni më këto, shikoni se pobri, o popull, të shohë okay. Një në poloni, të shohë një ngrinë, mos një në me zhdukin këta më, krije okay, të një, nuk mërë me zotri. Do. Shumë... Mirë zotri të përshëndes, të falenderoj për telefonatën. Ne në fakt, edhe këtë situatë që denoncoj zotria, ne kemi për cilë, pra, unë tash më palezoj, nuk më ka rastisur që ta jepja dje dhe ta pasyroje si lajmë, por këtë problematik, pra, e kemi për cilë qëfar ka ndodhur në fshatin Hadërej, në qytetin e Vlorës, që hajdu të maskuar si policë, terrorizonin fshatin, edhe kemi vajdur, kemi pyetur edhe njerëzit që qëfar ka ndodhur konkretisht. Unë thjesht nuk isha në djenisë, pëse nuk më shte rastisë të jepja si lajme dhe në gjithë morin e lajmeve nuk është e kisha ndjekur. Por është diçka që ne e kemi për cilë që ishte shqetësim shumë i madhë edhe i zotërisë që sa po foli nga Berati edhe i zotërisë që telefonoj pari në program. Për shëndetje, mirë mëngjesi, marim një tjetër telefonat, urdhëroni. Urdhëroni, për shëndetje. Da që të gjojmë këtë emisionin tuaj në gjithë mëngjes, po? Kanalin tuaj, edhe do me trajton gjera temat më të rëmsishme do me për poplin, për vendin këtu. Po? Mi po këta tashit bëzemi për ata lojtartë, për ata lojtari që ka ma nga Afrika tashti për në. Po? Tashti, presidenti tashti, po ben nuk, ne nuk kemi president, po që popli po mërët kemi president, dhe fatkesia e këti popli shqiptarë. Që neve të ashti po merim me i lirmetën, po merim me njerë me tjetë, ku popli po vonë, do me nga sëmundjet, nga varfërija, mm-hmm. nga tërët, të ashti merim me i lojtarë afrikanë. Po? Të ashti këto janë lojra që bëhe në politikën shqiptare, edhe s'kam se do javë me ndihim qa ka bërë i lirmeta, qa ka bërë. Kjo është loj që bëhe, edhe i lirmeta... Ke di qka tjetër, ke një merak tjetër? Po. Më thuaj. Ta shti po marrin lojtar, kam i diçka do me këtu, nuk kam qatë flasë, po fletë gjithë popli shqiptare, dhe po, nuk doja të i mendim dhe...
Ta shi po blen lojtarë ande, a ka mundësi të blem një politikan të mirë të drejtojnë Shqipërinë? Po nga ta blem këtë politikan të mirë? Ta gjejmë nga ta marim nga një planet tjetër që të vinë këtu, se këta këtu nuk be. Ta marim nga një planet tjetër? Mos ka da në një planet ande të prodhoj në një politikan të mirë, ose në një vend. A që së prodhojtë Ronaldo në që ka ardhë nga jo, Portugalia? Po të mëse bele dhe një politikan dhe drejtojnë Shqiprinë. Këta blejme neve, po pagojnë unë lek. Na pensioni që ma atje, vetë dhe drejtojnë Shqiprinë. Se këta nuk janë gjendje asë një lojtë të këtu, vetë të vizë, shkatërojë, bejtë. Lurëzim Bashën e ka provuar pobli Shqiptarë. Qa këtë nga Lurëzim Bashën të ashtë të bejnë unë këtu? Aritutin, djekë aritutin. Kriminelin, djekë kriminelin. Edhe kështu që hanë e pinë bashkë edhe jetojnë, kurse popli vonë. Okay. Ka gje më kejtë ashti nga të venja i duti të shpitë të të merojnë fëmit atje të bëjnë këtë atje si që gjejo në dhe në... Në fshatin Hardëraj, po. Ka gje më skandal. E shartë, edhe i veshur po, edhe i maskuar si policë. Po një qenë vritër në kone në Verogjës, vritër qenë ngrije gjithë policia dhe shteti, edhe qenë i personin, të ashti të merojnë fëmit, të merojnë nenat edhe tërta njës. Po njerë erdi një jetë të jetoj kjo njëri, të jetoj me frikën e këtëre arituzet okay, të jetë okay. Komplot e gjë. Mirë. Që me lirë metër në Zoti Andi të fanderojnë nuk mere, duk do të mere të popli. Dakord. Mirë të përshëndes, për telefonatën, me dhe mendime që ta më së bashku, letemi propozimi jua ishte interesant, si që blien letemi lojtarë të mirë, për të luajtur në kampionatin shqiptar nga shtetet ndryshme, ju kërkoni që të blem një politikan të mirë që të vit na drejtojë. Dakor, kishte propozimi juaj shumë interesant. Presim një tjetër opinion në studio, votoni sondazh.tv dhe komentoni në rrjetet sociale. Për programin mund të ndiqni në live stream edhe në rrjetet sociale, faqen tonë zyrtare në Facebook. Mirëmëngjes. Përshëndetje, urdhëroni. Se për këtë ditë së ditës. Po. Unë kam mendimin se dhe të ngrihet një komision e timor për lirë metën, po nështë po degradonë si komisione tjetër, ku pati shumë falke, shumë prova dhe ku e fundi u të rojqe. Po, që nuk e shkarkuan. Po, që do të ngrihet, të shkojt dhe rinë fond. Përsa për këtë pankesë, së këtë Venecia, unë i gjë nuk kam parasysh. Por këtë presidentin e kanë zjedhë Venecia, e kanë zjedhë Shqiptarët. E kanë zjedhë deputetët Shqiptarët, edhe deputetët Shqiptarët e zjedhë nga nejë si popull. Pra, indirekt e kemi zjedhë nejë si popull. Presidenti Rovdikës. Pra nuk ka punë fare Venecia për presidenti Rovdikës. Rravën tjetër i zori 5 shkelje të kushtetutës e të mëse hiqi. Që punë ka Venecia e hegin më dhe hegin në Shqiptarët. Kur e dim ne, dhe e tyta, shumë rëndësishme. A e di Venecia kush është i lirë me eba. Du t'i qohët një dokument të si përtiste Berisha kër ishte kryeministër, si ishte për fare president, se lirë me eba nga vetë 300 kg zërisë të mund një me te. A duhet të rrëtë ati Venecias një material ku të shikohet se si me figurë dhe me zë, i lirë beda për vizë dhe 700.000 euro me ministri zitë asaj kohë. A e dinë ato evropian, ato Venecias, se i lirë beda ka 3.000 në Angli dhe pagu 120.000 pound në vitë. Kuj mërë të para? Sa pasuri ka? Si e ka fund të pasuri? Pra, Venecias duhet njët me këtë personalitet, me këtë figurë që është figura me keqe, me shkatruse e kombi shqiptar. Ok, kam diçka edhe një minut. Ok, më thuaj shkullimisht. I para Basha është bo njëri shumë i benzinshëm dhe shumë i pa besushëm. Ja para një jave, a i flise se Roma ka premtu për të bëhë spitalin COVID-3. Edhe sa nuk ka mora si mos. Kur dje Roma në bëhë duke i daguru spitalin COVID-3. Ja ku është Basha, ja ku shën të deputet të rrugur. Ok, mirë, dakord, përshëndes për telefonatën. E marrim një tjetër opinion dhe më pas shkëputemi në një hapësirë publicitare. Përshëndetje. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjes. Andi. Urdhë. Kam luajtur me një lojë aty në televizionin të ujë. Po. Dhe kam fituar një aparat aty. Po. Shumë mirë, ta gëzosh. Komuniko me operatorin, unë nuk ja di numrin operatorit. Po unë besoj që është e qartë ajo rregulli kur fiton, ose të marrim në telefon, kuptimin drejtuesit e programit, besoj. Sepse kështu funksionon.
Më dëgjon zotri? Po. Më dëgjon. Besoj se të marrim në telefon domethënë, sepse numrat që janë fitues patjetër që mbajnë shënim. Ti ta gëzosh aparatin që ke fituar. Të përshëndes, për telefonatën. Ju si e mendoni se gjykoni duhet apo një komisioni të morë për të hetuar këtë veprimtari, apo mendoni se ka vepruar drejt, si që a i tha gjithë konferences së ditës së djeshme. Marim telefonatën e radhës, diskutojmë edhe çështjet tjera dhe çështjet ndryshme të aktualitetit, ashtu si që kemi bërë deri më tani. Vëllon një sondazh pikë vënë ndishtë në rrjetet sociale. Mirë më gjesi, përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Urdhëroni, mirë më gjesi. Për një për dit, njaj të më tenë ilirmeta, o që me ilirmeten, ilirmeta, asë keni gjithë temat tja dhe që ilirmeten për dit, e? Zonjë. Për dit e më tjetë tjuhet hapsirë telefonuze, dhe bashkëni dhe për tja. Për më leve njërëzit dhe të një prallë në televizor, që ti tenë, për një prit tenë edhe qasin e në mosën telefonuzit, edhe në dhe puna, je hapi teme, flasin për 30 tema dhe pensionista. Që të qëtë temen, a e një të knashë këtë në pensionistën e në pensionet, ta 8 vjetën qeveri e Birama, a e një të knashë në rritin e shmimit ujit, a e një të knashë në rritin e shmimit dritave, a e një të knashë në spitalet, a e një të knashë në emigracionin, a e një të knashë në papunësin, a e një të knashë në rrëva bukla. Që të janë të popullin, se ka ka dekurue i nërmeta njës në interesa hiqë, për mu dekurojnë tonë futbolista të botë. Por jemi një stacion që keni shef me zërhut gjana dhe para fushat elektorale dhe në beshë pasitoni njërë. Oke, mirë zonjë, dakor. Edhe jemi të hup, edhe të fitoni ju asë bëllinë. Oke, zonjë, oke, mirë, të përshëndes, të falendurë, respektoj qdo mendim edhe qdo vlerësim, po dje kishim tem pandemim, pra nuk e këptoj, mund t'ja vërë sjell, edhe t'ja vërë sjell, e egzaksisht që dje ishte tem, a duhet këtë masat të rjeshtë nguese. Tani, ka pasur dje mendime edhe për presidentin, edhe për kryeministin, edhe për situatat tjera, por është mendimi qytetarve. Unë më bërgjësi për atë që shkruajmë ne aty poshtë. Mendimi është i gjithë, pas të duhet flasin edhe për diçka tjetër. Dhe gjitha këto që ju thoni, pa tjetër që kemi diskutuar, me gjitha pensionet dhe shumë çka tjetër, dhe do të vjojmë ti diskutojmë pra gjitha këto çështje që ju ngritët, që janë shumë, por shumë të rëndësishme. Mirëmëngjesi. Përshëndetje. E para punës, jam i qytetar nga Gramshi. Nga Gramshi, po, kënaqësi, më thuaj. E para punës, mas e folje dhe qik mi kjozoja para, dhe një, dy li me dhe, dhe më për këtë. Duhet qikoj në avë dhe pobër dhe para punës. Po, më thuaj, shiko, zëtri. Ja, dakord, dhe oqë mi li me dhe një minut. E oqë mi li me dhe më do dhe një li tjetër. Ato që do e dirama, se dirama e vujet, apo jo? Nuk e vuj popli. Po, pa tjetër. Pa punë, e dyta. Socialistë dhe votuan parlament, pa tjetër. Oke, e dyra, tani dhe dalë pak faj jashtë temës. Më thuaj, më thuaj. Që ishte kohë pandemis. Po. Tani unë jam veri kadër, burë e grua me 2 fëmijë. Mhm. Pa punë, pa punë, me një përkraje sociali, një përkraje për 12 vjetë. Mhm. Kur që puna të ndimat ekonomike që u shpëndarë rezi në Gramshi, që u grabitën, më saktë, u grabitën, një u shpëndarë, u grabitën. Mhm. Ishte puna të ndimat ekonomike, nuk në afrua fare, unë bërë një telefonat të Shqipria.al i Ediramës. Po. Kërkova ndimën e atyre të më thërë për punë ndimën. Po. Si përfundim, më morën telefon ma zhvide, sa dhe i bet zhvide kësaj qesje. Mhm. Më avonë, më është telefonua në bashkje Gramshit, dhe më ka kërkua si arim. Dhe i kam thënë ka i zonjës ati ku punon bashkit Gramshit. Po. Një qytetar ku nuk paguan energjin, fatun energjisë. Shteti për 3 muaj e lën vetë aprit dritat e aprit apo jo? Po. Si ka mundësi që ne që jemi pa punë nuk kemi sistem? Ajo nuk e shikon sistem kush është pa punë që përfiton ndihmë ekonomike? Mhm. Megjithatë, më erdhën ndihmat ekonomike, ai di çfarë erdhi më anë. Mhm. Nuk e di të gjithë masë kush e ngjon të, do qeshin të gjithë, e di çka kanë ardhur. Ka 1 kg sheqer, 1 kg riz, 1 kg vaj, 1 kg makarona. Krip nuk ishte, se s'kishte shteti krip. Mm-hmm. Dhe kjo ndim më është afruar në kone pandemis. Dhe më ka dhe veta që jemi, mm-hmm. 1 kg sheqer, 1 kg vaj, 1 kg rist, 1 kg makarona të lutën. A majt familja për 3 muaj me 1 kg sheqer, 1 kg vaj, 1 kg rist, 1 kg makarona andi? Mm-hmm. Pse nuk u bë një tim të këtyre që shpëndani këto ndimat? Ku shkuan këto ndimat? Ku shkuan këto ndimat? Se i ndjejnë e për Facebook e, ja, po i qëmë në këtë familje kaqë, po i qëmë aty. Mm-hmm. Të lutem shumë, ku i qëmë ndimat, ku i vendimat?
Pse nuk u bën një hetim? Shko, zotri, ne në kohën që shpërndaheshin ndihmat, paketat ushqimore, ne jemi përcjell eksaktësisht edhe çfarë kishte një paketë ushqimore. Unë besoj paketë nuk kisha ajo që bëjmë i qesë plasmasi. Po bra, dakor. Unë kështu na këto. Të kuptoj, kështu quhet. Unë nuk besoj që tek disa të tjerë ose tek pjesa më e madhe kanë çuar dy fishin apo tre fishin dhe ty të kanë sjell kaq pak. Kto duan di se këto janë hallet e popullit, të lutem. Patjetër, patjetër. Po vjedhemi për ditë. Po vjedhemi për ditë. Patjetër, po edhe ne themi jemi të rrafkapitur, na papunësia jemi të rrafkapitur. Kto janë hallet e popullit? Më falë edhe një herë, nuk dua fare politik, të lutem, ha. Jo, jo, s'po bën njëri politik. Do ngjoj dikush që do thotë kjo që ka djalë se jo, po jo, nuk ka lidhje ajo ti. Ata kanë qenë, ata kanë qenë. Ju po thoni hallin tuaj. Ju po thoni hallin tuaj nuk ka lidhje djathtë i majtë, nuk identifikojnë njerëzit në të majtë djathtë, nëse s'ka kuptim. Dhe ata që kanë qenë pak këtu, më keq na ka liepur, më keq na ka liepur. Ne çfarë? Jemi të dëmtuar, jemi të dëmtuar, jemi të lodhur, jemi shumë të lodhur. Prandaj, më fal. Unë do isha dakord, unë do isha dakord. Se ju si gazetari ose si televizion, që jeni më pranë hallëve të popullit se sa me këta politikanë që inshallah zoti këta politikanë kanë ditë fara. Zotri. Nga më i vogli deri më i madhi. Zotri, më dëgjo pak që ta mbyllim bashkë me një lloj kështu. Po, po, po. Atëre fakti që ju telefonuat e bët publik prej disa minutash që keni folur këtë shqetësim, këtë hall, këtë problematikë do të thotë që ne jemi pranë popullit. Edhe do të jemi po, edhe konkretisht edhe në terren, ha. Unë besoj që ky është misioni im edhe këtë detyrë kemi dhe patjetër që ta bëjmë deri në fund. Të falenderoj për telefonatën. Shpresoj shumë fakt që spari nuk të pyet apo të jesh i aftë për punë dhe të gjesh një punë, se ajo është shumë e rëndësishme, edhe të mos jesh vetëm me ndihmën ekonomike apo me ndihmën sociale, sepse absolutisht nuk del në asnjë lloj situate jo më në kohë pandemie. Mirëmëngjes, përshëndetje, presim një tjetër opinion. Urdhëroni. Përshëndetje, Andi. Përshëndetje, ju dëgjoj shumë mirë, më thoni. Përsa i përket temës që keni vënë atë është krejtësisht e saktë, sepse Ilir Meta duhet jo vetëm njëhet një komision hetimor, po duhet edhe organet kompetente drejtësisë ta marrin sa më parë. E falenderoj shumë atë gazetarin tuaj Adriatik Doçi, i cili është një ndër gazetarët shumë mirë investigativ. Po, po. Prandaj duhet parlamenti një orë më parë ta marrin atë, sepse ai qysh ditën që ka marrë që ka marrë pushtetin, që ka shiju pushtetin, a i gjithmonë vetën, ka sinu vetën me vjellë. Në çdo rast, edhe kur ka ken kryeminist, edhe kur ka ken zëvendës kryeminist, edhe kur ka ken ministr që voli me blokën dorë, tashti nuk i ka met, tashti që president e ka gjithë një form të atilë në mënërë që të preferit të vjellin. Sepse gjitha ta pasuri që ka, kë nuk i ka bo vetëm me dë rogë, se me rogë e jena dhe na, ku nuk mund të arrim atë pasuri maramen se që ka e. Pra ne duhet që edhe organet e drejtësisë, edhe të spakot, duhet të veprojnë një sahat e ma parë. Po, ke diçka tjetër? Përsa i përket, orna. Jo, më thuaj nëse ke diçka tjetër. Jo, përsa i përket atë në që fane ata hajdutat që ka një në të fi, në kjo se hajdutat ka një ditën, këta njerëzit duhet t'i kuptojnë me kohën që ka ardhë. Në kjo se natën kanë ardhë policia, në unë mu përvedim kanë ardhë, unë i kam kuptu se nuk janë policë, kam marrë atë policinë e shtetit, kam marrë policinë e shtetit, kanë ardhë, i kanë kapë njerëzit. Një grua vetëme në zonën tonë, i ka hetu, ka marrë policinë e shtetit, edhe i ka hetu, nuk i hape dera gjithë të kujë. Edhe në kjo sa policë, në kjo sa është policë, nuk i hapet dera për arsyse në kohën që ka ardhë, nuk ka siguri. Po si hapet dera në kjo sa unë nuk i kam bërsh as njëriut, as shtetit, as nuk kam bërë kundravajtje. As i gjanë i hapet dera, ashtë faj kryesisht i ty në personet që i kanë hapet dera. Në kjo sa mbjellin larë ose mbjellin dyqan, atëhera tjetër. Po në shpi nuk e lejë nërë, djali jem letë vinë, nërën 12 nasë. Unë nuk ja hapi derën kjo se nuk i në gjëj, zanin e djalit. Okej, mirë, dakord. Dakord, falenderoj, përshëndes për telefonatën, edhe të kuptova mendimin edhe idenë që ke, por le të themi situatat e tilla janë edhe çështje momenti, kështu që momenti që vinet vesh apo të maskuar si efektiv policie, edhe aty pastaj bëhet pak shumë e vështirë. Mirëmëngjes, përshëndetje.
Përshëndetje, urdhëroni. Gjithë që është bërë kjo punë dhe me këtaj presidentin, po në bezdisët shumë edhe ne si qytetarës. Po? Po shumë i bezdisëm si presidentin e se po, po e prisë atë institucionin e presidentin dhe ka bërë e ka të nëndisë në mënyrë aqë keqe, sa që edhe të ndashë që i keni atë 80% të regon qartë, që kjo president nuk ka shumë president. Kjo është një njëri që po vetëm po bënë kundër qeverisë, kundër gjithve, vetëm e vetëm që të shkatëroj së gjë. Unë më nëndoj, jo komisionet e mua, sepse ne komisionet e mua, unë edhe komisionet e mua, edhe nuk e shkarkoj. Edhe ku që e shkaktar Venecia. Venecia të Shqipë, të gjithë e ka Venecia në këtë rast. Jo, zotrie. Nuk ka një lidhje fare, e ka të Venecia vetëm protagonuar. Oj, zotrie. Për të shkatëruar. Më dëgjon pak. Më dëgjon pak. Po. Të jemi pak korrekt. Venecia është në një farë mënyrë një arbitër ndërkombëtar, sepse ne di që zihemi këtu për çdo gjë. Dhe Bashkimi Evropian ose Komisioneri për zgjerim ka deklaruar që priteni Venecian. Unë shpresoj ka thënë ai që Venecia t'i japë një përgjigje të shpejtë dhe priteni Venecian përpara se të votoni. Rama tha që do ta votojmë, tha Venecia është mirë pritur, por ne do ta votojmë se nuk do mbasim kohë. Kështu është çështja e shpjeguar pak dhe thjesht. Pastaj secili ka mendimin e tij. Ju mund ta interpretoni si doni. Un Po, ju dëgjoj, mund vjoni. A më dëgjoni të që? Të dëgjoj, të kam dëgjuar gjithmonë. Un aty desha të gjivja. Po. Nuk e kishe problemin në kjesës. Që herë në pa që u bo komisioni e të morë për shkarkimin e lirë medës. Po. Edhe u prit opinionin Venecis. Edhe un mendoj që aji e ka mbushur kupën për të shkarkuar. Po Venecia mendoj ndryshe. Mendoj që ta mbajve këtë herë, sepse nuk ka shkeru kushtetullën. Por normalisht edhe herë në parë që të shkeru kushtetullën, për parlamentin a i ishe i shkarkuar. Pra, për rasti konkret që flasin për kodin zgjedhor, unë mendoj që a i është kodin zgjedhor, është të apërguar në parlament me shumicë absolute. Mm-hmm. Edhe nuk ka tjetër kush, asë një opinion tjetër, asë Venecia, asë Bashkimi Evropian, edhe shumë qytetarë shqiptarë është ky mendim. Nuk mund të thotë Venecia të kthejë mendimin e parlamentit, opinionin e parlamentit për këtë kodin zgjedhor. Po Ilir Meta e ka hallën ke LSI-a. Ai nuk është më presidenti i Okej. Po është presidenti i LSI-s, edhe po bën çmos për ta mbrojtur LSI-n, se e di që LSI-a do shkojë drejt shkryjes totale. Okej, mirë zotëri, dakord. Përshëndes, falenderoj telefonatën, marrë një tjetër opinion edhe do të zhvendosemi pa nga pak me qarkullimin e automjeteve në kryeqytet, me devijimin tek kryeqytet Shqiponia, dje ka që një të merë, të shojmë qëfar situatë do të kemi sot, por e presim me një tjetër komunikim, mirë mëngjesi. Përshëndetja. Falenderit edhe për ju. Të dy shumë mirë edhe me kënaqësi, më thuaj. Unë mendoj se komisioni për hetim të Ilir Metës, pra, them kështu Ilir Metës, sepse presidenti për gjithë kohën e mendoj se nuk është më tillë. Për faktin sepse i ka kaluar të gjitha ato standarde që ka një president. Po për mua nuk ka rëndësi kjo. Një komision u ngrit për Ilir Metën dhe në fund të për një kompromis, nuk e di, Nuk e shkarkuan. Po, do të quaj kompromis. Mm-hmm. Me disë PS-s, pra atyre antarve të komisionit të PS-s, e të tjera të asaj opozite, e tjera tjera. Nuk duhet merëm këtë punë. Po? Mund të dhejmë vetëm kaqë, që bëtë fjalë për një person që ka shkelur, pa pajzon emrin, që ka shkelur një ligë. Nëse është kështu, atëhere, po? Nëse përtetohet kështu, atëhere duhet ngrihet komisioni për mu. Mm-hmm. Kjo është vendimi. Po? Për sa i takon? Po, shumë shkurt. Për sa i takon në tjetër, andi, u do të bëtë pak, do t'ja pak lavdi, lavdi të e keme vetë, ose e gazetar, ti duhet militosh në një parti, dhe do t'a bësh më. Qo se t'im puna, unë jam 70 jesë në masën, nuk të shikoj gjë. Jo, edhe po, 100 bësh, edhe 100 bësh. Jo, këte kam sincerisht. Sepse, koha vjen dhe evolon, ti do t'jesh një nga më të mirë, por nuk do t'jesh si
më falë, si i liri, jo si presidenti, tëpse unë me s'ka falit, kam një jetë të tërë. Kështu që do t'jesh më i miri, sepse je më i drejtë dhe gjithë shka më shkoj më mirë, si kur t'arish në këtë kohë, në këtë kohë. Okej. Okay. Falit ben. Mirë, t'falenderoj, t'falenderoj telefonatën, edhe për vlerësimin, t'falenderoj edhe për vlerësimin, unë besoj se jam shumë i vlefshëm këtu, edhe të bëj këtë punë që bëj me shumë pasion këtë edhe gjithë angazhimet e tjera me televizionin. Zhvendosemi më njëherë me Eldin nga Taxi Lux Albania, me shumë interes qarkullimi i automjeteve në kryeqytet, edhe sot në njerëzit po ankohen që një orë apo një orë gjysmë edhe në trafik, nuk e di është vërtet kjo situatë. Eldi, mirëmëngjesit, përshëndes. Ani, mirëmëngjes, përshëndetje. Gjatë ditës djeshme ne komunikuam edhe më vonë, jo thjesht me dy lidhjet e mëngjesit dhe më the që ka qenë një tmerr i vërtet. Sot çfarë situate kemi edhe janë ambientuar ndo pak drejtues të mjeteve me devimin tek Shqiponia apo? Okej, do presim pak çaste, këto janë pamjet që kemi tek zona e pallatit me Shigjeta. Eldi, beso jemi në kemi një shkëputje të vogël me sinjalin me Eldin nga Taxi Lux Albania. Jemi besoj në këto momente. Po Eldi, po shohim edhe zonën e rrugës së Kavajës. Ju ku ndodheni, çfarë situatë kemi, lutem? Po aktualisht Andi, përshëndetje një herë, me Tirana vuan nga trafiku, jo vetëm dita e djeshme, edhe sot, edhe besoj për një periudhë gjatë, pak në 4 muaj, siç jemi njoftuar dhe nga kryeministri, do kemi pak stres dhe më them vështirësinë në lëvizjen në Tiranë. Aktualisht Andi ndodhet në rrugën Myslimshiri me shumë trafik, nga dita e djeshme deri sot nuk ka ndryshime, një tmerr i vërtet për të ardhur në Tiranë dhe për të dalë jashtë Tiranës. Por më shumë sot efektin e ka për dalë jashtë Tiranës duhet të duan 35 minuta Andi nga rreth rrotullimi Zoguzi e bllokuar, pra të katër korsit që janë dhe korsia e shërbimit publik, pra janë të bllokuara drejt daljes, sepse Andi unë konstatova edhe sot mëngjes vi nga aeroporti rreth orës 6 të mëngjesit dhe në 6 të mëngjesit që nuk ishte zbardhur mirë Andi, trafik i rënduar të ishte Shqipoja. Mendoj që duke ardhur nga autostrada Andi për të vazhduar tek Teodor Keko e kanë bërë pak të ndërlikuar, sepse jo vetëm e kanë bërë në formë arku, por është shumë e ngushtë pjesa e arkut dhe normalisht aty nuk shkëmbejnë dot, do të thotë kalojnë edhe një autobus dhe një veturë vogël. Pra duke qenë ngushtë gjithmonë krijon vështirësi trafiku, pjesa dalse është shumë okay. Pra të vim nga Zoguzi për dalë jashtë Tiranës është shumë okay, të vim nga pallati me Shigjeta po për dalë jashtë Tiranës është pozitive, pra i kanë dhënë drejtim pra mënyra e devijimit, por të vim nga autostrada drejt Teodor Kekos për mendimin tim është një zgjedhje e gabuar. Ndërkohë rruga e Kavajës Andi e bllokuar, kombinat pallati me Shigjeta e kundërta nuk lëvizin mjetet fare. Pra nga fabrika miellit, tutojnë drejt kombinatit 35 minuta. Për shkak sepse kryqëzimi fundit ose i pari duke ardhur nga kombinati, Andi zona e Zbërishit e bllokuar të paktën 3 kilometra, duke ardhur nga rruga dytësore e Mzezit deri tek ishmjellet mësimore Andi 45 minuta tregon pra gjithë skemën e lëvizjes trafiku në Tiranë. Pra shumë probleme. Kemi trafik të bllokuar, e bllokuar Zoguzi dalja jashtë Tiranës, e bllokuar Teodor Keko krahu i djat, ajo që unë e konstatova në mëngjes, pra duke u tuar nga ishi Shqiponia, për tek pallati me Shigjeta, 5 korsi janë të palëvizshme. Kemi lëvizje pas Kuqan Babru, sepse gjithë zona e veriu dhande përdor itinerarin Ura Institutit, dalin pas Kuqan lidhe me Babrun për të përfunduar në Allias, ose në rrugën 5 Maj, të gjitha këto zona që unë përmenda, që gjithmonë përplasen, jo vetëm pranë farmacisë lirë, për shkolla bashkuar, zonën e spitaleve, Ferit Xhaiko janë ngarkuara, stacioni treni Jordan Misja janë të bllokuara, pra nuk lëvizin fare, sidomos zona e pas Kuqanit, dhe me të vërtetë Andi dua t'i bëj një thirrje drejtuesve të mjeteve, që më mori dje një qytetar në telefon Andi, po? Dhe po më thonte të gjithë mjetet rrinë në varg, rinë në varg, pra presin trafikun dhe ka ca shoferat të papërgjeshëm që nuk respektojnë radhën, pra për të lëvizur trafiku dhe ja bëjnë akoma më të vështirë punën e policisë rrugore. Eldi, pra, së fundmi në që raport jemi sot? Andi, dhe në momenti që shkojnë në fund,
Andi sot është dite, pothuajse nuk kanë ndryshim nga dita e djeshme, qarkullojnë mbi 80.000 mjete dhe mbi 80% e kryqëzitit, duke filluar me akset kryesore dhe me Unazën, kanë dominim trafiku. Jo vetëm dita e djeshme, sot edhe në vazhdim Andi e shoh pazgjidhur situatën e trafikut. Falenderoj policinë rrugore që është në me gjitha forcat e tyre që janë në menaxhim të trafikut, por është e pamundur, është e pamundur. Okej. Mireli, të përshëndes për këtë lidhje të parë, situata është e vështirë, gati një raport njësoj si ditën e djeshme, shpresojmë shumë që në lidhjen e dytë kemi situatë edhe më tjetër, por pak a shumë duket e vështirë edhe nga ky raport apo lloj bilanci që kemi momentalisht. Skandale me nën shtetësi të pas një lloj verifikimi, a duhet që të ngrihet komisioni i morë presidentin Ilir Meta, apo mendoni se në këtë rast kryeqytetit mund të ketë zbatuar ligjin siç ai deklaroi ditën e djeshme, duke pasur edhe një dosje të paktën për rastin e futbollistit afrikan, por detajet nuk i bërmë dije sepse tha janë informacione sekrete. Marrën telefonatën e radhës, pjesë dërmuese se thonë që të ketë një komision hetimor. Marrën telefonatën e radhës në studio, shfrytëzojmë minutat që kemi në dispozicion. Përshëndetje. Urdhëroni mirëmëngjesin. Unë çuditë me disa që thon për temën Andi. Le të thonë që të duan, është mendimi i tyre, është mendimi i tyre. Po, të flasin çfarë, nuk e din që ekonomia është e lidhur me politikën. Dhe një president që bën politik nuk është më president. Këtë duhet ta kuptojë të gjithë. Ai është mbi palët dhe duhet të qëndrojë mbi palët gjithmonë. Po. Ai duhet të jetë po. Ai bën politikën e partisë thia dhe të gjithë. Dhe për këtë duhen këta lloj politikanë duhet të degenerojnë. Duhen zhdukur, duhen hequr si figura. Këta përdorin veto, këta kujtojnë se kanë Shqipërinë plaç. Këta kujtojnë se kanë një popull skllav. E kupton, këta janë me feudalizëm, Andi, po të shikosh. Këta janë me sejmen akoma, Andi. Po? Këta janë, është çuditshme. Edhe këta thonë pse bën atë. Dhe më vjen çudi me një Shkodra, nuk dua ta përgojoj, se është dhe miku jot dhe miku im. Ai thot gjithmonë ça thon këta. Çfun ka ai ça themi ne? E kupton? Të them unë ça thot ai. Jo më bujë, u të shpendim i ti. Me shpendim, po. Po, kuptoj. Unë kam mendimin tim e them, ai ngeli te komunizmi. Komunizmi ka 30 vjet që ka okay, qenë okay. Shtet e mos u kthem të kur. Tani, shiko. Zotri. Unë dua një mendim, le të themi sepse ne ndërkombëtarët herë kur ne intereson ose forcat politike, jo ne, ose nuk e kemi lidhjen e drejtë për drejtë, i citojmë apo i dëgjojmë, kur nuk ne intereson nuk i dëgjojmë. Venecia thot, priteni një herë ose Bashkimi Evropian thot priteni një herë Venecian, mos e rivotoni me një herë kodin zgjedhor. Rama thot do ta rivotojmë e respektojmë Venecian. Çfarë do ndodhë në këtë situatë? Do mendimin tim. Patjetër. Po. A, shumë mendimi, unë rrëthe parë që këtheu mendimin Venecia, që dha, unë di që dha opinion. Po, pa tjetër, Venecia opinion jep, nuk të thot... Opinion dhe japi. Opinion, pa tjetër, pa tjetër. Vendimet i marine, këshu që për mua është një kosë gjatë e kote të prua. Opinion dhe japi, nuk vje vendos ajo. Pa tjetër, pa tjetër. Pa tjetër, nuk e në presidencial, lati. Pa tjetër e vendos ku vend jonë, por jep një opinion Venecia, kuptimi që... është bërë kodi zgjedhor në mënyrë dur apo jo? Pastaj vendos në fund kush vendos? Pra, parlamenti jonë. Kjo prandaj po them unë edhe çfarë fituam. Andi, e di si shpura më pëlqeu njëri që të tha atje për këtë presidenti, më pëlqeu te masë dikush dhe tha që gjithë populli është këtë që them unë, jo vetëm unë apo këtë që them unë. Ky president na del 24 orë në 24 orë figurë e tia. Po na na u bë orburidot si buri nënës, nuk e duha më orburidot. Dhe shikoj me edhe, unë nuk shikoj, ja? Unë nuk shikoj, sa dele e figu, nuk e të gjoj fare që ato të baj, nuk ka marë fund për bua. Andi, pra na i, ka mundësi të ikin këta të zhduke të i degjenoj, ka mundësi të ikin, po unë di vetëm të qka. Zotri. Jo komisionit i morë, Andi. Po? Me këtë duhet të mere drejtësia. Komisionit i morë është, edhe i dha opinion dhe aji, edhe i hu, u doj. Zotri. Me këtë duhet mere drejtësia, se aty mund të ju një terrorist. Zotri, me që ndjek edhe futbolin shumë shkurt e bëjmë një batutë. Dëgjove një zotri, një qytetar tha, të marrim ne po, siç është Ronaldo tha, siç marrim ne futbollist mirë, të marrim ne politikan të mirë tha. Po shiko Andi, Andi, ai futbollisti ose politikani i mirë vetë atje ku paguhet më shumë, po shumë u kumbullon ton që bëri golin di, e pëti ku shë nga marrë, nga marrë Roma, se majmë do të në. Roma, pra Roma. Okay. Mirë, të përshëndes. Të falenderoj për telefonatën, të urojnë ditë mbarë, marrëm një tjetër opinion në studio, në lidhje me temën e ditës, apo dhe diskutime tjera. Përshëndetje. Ju lutem uleni pak zërin e televizorit. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, Andi. Po? Përshaj përket temës. Po?
Unë jam qosë fish me atë sondazhin atje. Se në zonën të botës ka një kriter dhenja e pasaportës nëse Kroata që atje. Po. Unë kam një ratë të vajzës time. Unë kam martuar vajzën në Kroaci. Po, më thuaj. Që pas ligjeve Kroate, e kam marrë pasaportë Kroate pas 5 vitesh. Pas 5 vitesh. Parë në Shqipëri fare. Kështu e kemi edhe ne, po. He, po kështu e kemi ne, pa ju ka dhe kështu. Ajde mere, ajde Andi mere, ajde ti mere. Mm-hmm. Që pra te duhet me e në masa. Unë jam dakord edhe me atë që pori tani për e me paraforsin më përpara që tha për të blerë një deputet, një politikan. Mm-hmm. Unë të kam thënë edhe njërë, të tha se dje. Ky vend nuk bëhet ai sondazhi që foli, që doli ati, që foli e plaku. Në Shqipëri nuk bëhet ky vend, tha, se ka dy gjake. Një për ka imata i nga djata, një për të vjetër, një për të vrarë. Ja, edhe fakti e prapë që pse, e shiko, pse na ofendon, gjithë shqiptarëve me këtë që thua? Unë e mbaj mend edhe dje të dëgjova, pse na ofendon tani? Unë besoj që nuk është se kemi vetëm këto dy lloj gjaqesh në tru për të vjedhur e vrarë. Kemi edhe për të bërë gjëra të mençura, të zgjuara, edhe e kemi vërtetuar këtë gjë. Po neve kemi, po nuk kemi. Nuk i zbatëm ligje që të bëhet ajo që thua ti. Pa na i zbëhet ky vend sotaj, se ti zbatojmë ligjet ne. Se po të zbatojmë ligji, ajde ne në zi, ajde jo. Edhe gojnë se apo të thua një lafë, po zbatojmë ligji. Po ne që zbatojmë ligje, ne qikojmë kësi e si të vjedhi me të vrasim. Oke, okay, mirë. Falenderoj, të përshëndes për telefonatën. Nga qyteti Korçës, më vjen mirë nga Vlora, u zhvendosëm në Korçë. Marrim një telefonat, mund të jetë edhe fundit, se të kon hapësirës jemi, kemi në dispozicion për të pritur telefonatën në studio. Përshëndetje. Mirë më njësi, përshëndetje. Po ndi, po si ka mundësi më atje në Vlorë, si ka mundësi atje në Vlorë që vejnë policia natën, policia nuk lejo të vejnë natën. Po ta nuk ishin policë. Po, ka shumën vajtër aza. Po? Një kërë dyta, pikrisht për pikrisht, shumët e aty, a i shefi ma dhe është pal me ata, me ata. Se një këtë pushishëm dhjetë sa luke në shpi. Mm-hmm. E më të dhe bërë në gjithë satët dhe Shqipëris këto, se s'ka qunë o makaniku që në Greqia, në Itali, e ka një tek. Edhe me një rafi, një grabisi, një bëjnë. Një kërë, e dyta, në gjohën e qikë mërëmë atë ke kërëni, ke vriziu. E të gjoha... Po, e të gjoha... Ta mamë realitetës ajo njef një kombinatit. Mhm. Që ju tha që banorëve të kombinatit... Një të dhere që atësorë ta e kikia, e ka shpinëve të polqesë e vjenë kejtë... Zëtri... Jo, zëtri... Mos mirim edhe me kolegët. Ju i mbë, do më dhe mbështesin deklaratën e kryemadhit që ajo e ka thënë edhe kur ka ardhur në kombinat. Që shtëpit e banorëve të kombinatit të ndërtojnë aty ku kanë qënë ose ku janë. Po të ndërtojnë që të bëjmë në vëtër. Po të shumë ishe mjë vëshatën që të që në ndërnë. Tani, ju personalisht, familia juaj e tire tjerë që jeni dëmtuar nga tërmeti dhe në këtë e di, do të zhvendoseni në Vaçar, do më të nënkuptimin të klagje që do bëhet, apo do ju regulohet banesa aty ku jeni? Qfar... Jo se ka i sekret, du. Ma thuaj. Në kombinat në qose e 600 euro, në Vaçar e 300 euro. Po pra, po ju personalisht, do të zhvendoseni në Vaçar, kur të bëhet, do më thënë, ai kompleks i palateve, apo do... Jam mirë të kombinatën, në zhdo Vaçarën. Më kupto qfar duhet të them? Po. Në momentin që ky procesi do të mbarojnë atje palatet, lagje që do bëhet, ti, po. Me gjitha këto dokumentat që ke bërë deri tani, do të zhvendosesh në Vaçar apo do të rregullohet shtëpia aty ku e ke tani, juve personalisht? Këtë po ju pyes. Tu më dhan kombinatë, tu në Vaçar në Allah. Prap nuk po më kupton. Okej, dëshira. Dëshira është që të rish kombinat. Dëshira, po dije për fshat rrim fshatun atë. Okej. Mirë, dakor. Unë nuk po të them. Dëshirën unë po e kuptoj. Dëshirën për kuptoj që këtë rishë kombinat, po me letra, me dokumenta, do të zhvendosin atje të ka e lagja, po do rishë ke banese që ke pasur? A ty më letrej, më vile tjetë e vjetës, dhe të vejë atje, unë që du në trene. Oke, mirë, dakord. Dakord, 4 vesërë nuk më morën vesh. Mirë, përshëndes, të falenderoj për telefonatën, nuk kemi më kohë për të pritur tjera komunikime, nda menime nga më ndryshme. Të fakt, shojmë pak rezultatin e sondajit, shumë shkurtimisht, një sondaj i lançuar që ditën e djeshme,
skandali me nën shtetësit pas një verifikimi duhet ngrihet komisionet e morë për presidentin Ilir Meta mbi 2500 vota pjesë dërmuese pra mbi 85% thonë që po. Eldi, jemi në komunikim së bashkut, përshëndes edhe në këtë lidhje të dytë, në çfarë segmenti duke lvizur edhe çfarë situatë kanë kryeqytet? Ka apo jo më ndryshim? Po Andi, përshëndetje, aktualisht ndodhem në rrugën Dëshmor dhe Katëshkurtit. Andi, më shumë për ta konstatuar në lidhje sepse ne kemi bërë të ditur edhe ditën e djeshme, për shumë mjete që vi nga jugu Shqipërisë mund përdoret itinerari Elbasan Tiranë, pra duke ardhur për ta evituar sa do pak trafikun që është në autostradën Durrës-Tiranë. Për rjedhoi Andi ka dhënë pak efekt, jo vetëm kryqëzimi pra Fakultetit Ekonomik, por të gjitha daljet e Unazës Madhe, ka shumë dalje, paktën tre janë tilla, dalim një tek kopshti zoologjik, te tjetra pranë zonës komunës Parisi dhe fundit del tek pallati Meqijet. Të gjitha këto daljet kanë situatë trafiku. Por më shumë Andi vazhdon dominimi po? I shumë pjesëve me trafik, vazhdon rreth rrotullimi Zoguzi për dalje jashtë Tirane 25 minuta. Pra e ka një pak, i ka dhënë pak impakt përmisimi Andi, por prap ngjelet problematik lëvizja në këtë segment, pra në rrugën Dritan Hoxha, po? Për të tuar gjithmonë drejt daljes jashtë Tirane 25 minuta. Për të ardhur nga autostrada Tiranë Durrës duhen 35 minuta Andi, sepse të gjitha mjetet nuk vazhdojnë dot në qendër, kanë të detyruar vazhdimin në zonën e Unazës së Re. Dhe në rast se ne do kthehemi nga Unaza e Re për të vazhduar pranë zonës Laprakës, e vetmja mundësi është kalimi nëpërmjet segmentit tek ish kush aviacionit. Po, po. Edhe ajo paraqitet me shumë ngarkesë. Zonat periferike vazhdojnë të prodhojnë trafik, Babru, Domje, Paskuqan, Mzes, Tiranë, Ysberish, Tre Dëshmorët, janë gjithë segmentet që lidhen me rrugët dytësore të autostradës që kanë mbi ngarkesë. Pra kanë që nga dita djeshme dhe deri sot fillon trafiku në orën 6 të mëngjesit Andi dhe nuk dihet se kur mbaron. Ndërkohë mund t'ju them lëvizja e kombinat pallati Meqijeta. Po. Mi, mbetëm e këto pamje edhe me Eldin, jemi tek zona e Liçenit në këto momente, ndërsa këtu jemi tek zona e Don Boskos, pra gjithmonë lëvizit në nazë në zonën e Don Boskos, ku ka qarkullim, momentalisht të pomjetet kanë qëndruar edhe në semafor. Po, Eldi, jemi në komunikim, të lutem për të bërë atë rezumim që ne bëjmë, çfarë situatë kemi? Po Andi, aktualisht vazhdon të jetë dikute 70.000 mjete në qarkullim, vazhdon të dominoj pak trafik në segmentet e Unazës, si kunder ne kemi thënë. Po, Eldi. Eldi, jemi në komunikim, të dëgjoj shumë mirë. Vik, mbetemi me disi me pamit për të mbyllur edhe komunikimin me Eldin. Do të kemi në komunikim thjesht sa të mbyllim dhe sa të bëjmë atë raportin edhe mëngjesin e sotëm. Gati në 70% të kryeqytetit në lidhjen e parë qarkullohej me trafik, ndërsa këto janë pamjet tek zona e liçenit artificial. Këto janë pamjet që kemi edhe në këto momente. Situata vjen mbetet e vështirë dhe nyja tek Sheshi Shqiponia është ajo që është më problematike. Ndërsa edhe lëvizit në segmente tjera, lëvizit në nga zonë rrugës Elbasanit, po ashtu kanë atë problematikën e tyre thuajse si çdo ditë. Pra, në këto kushte jemi, ne falenderoj shumë edhe Eldin nga Taxi Lux Albania dhe jemi momentalisht me trafik në kryeqytet njësoj si ditën e djeshme apo njësoj si lidhjen e parë. Kemi rritur në fund gjithë programit Shtypi ditës dhe ju për mëngjesin e ditës sot. Mendami këtu së bashku